أشرف الأعراب والعجم. Hoxh, mediat vazhdimisht mbarbotën japin informacionet e tyre për protestat e reja dhe shpeshtimin e tyre. Çfarë po bën PIS TV në këtë rast? Unë mendoj se PIS TV nuk është një televizion që mirët me reagime të qasit, mirë po, vazhdimisht, do të thotë, si pas emisioneve që janë transmituar, do të synohet të për cilën dhe për quen mesajet të qarta se qëfar në mësojnë e Muhammedi Sasara. Dhe kjo përmes do të programet të lërmeshme që prezentohet në PIS TV. Mirë po, kjo nuk duhet që të në pengoj, që dhe të bëjmë aktivitetet e shtuara dhe thjesht të bëjmë një fushat të mirë filt për të kontribuar sot e pak në përmirësimin e kësaj gjendje, vendisimin e njerëzve. Dhe thjesht të shprehim edhe indignatën tonë dhe revoltën tonë për atë çfarë po ndodh apo në tarmën çfarë mund të ndodh. Për këtë arsye, do të thotë vetë kjo emision është një kontribut modest për të vëdësuar të gjithë shikuesit tonë dhe masën e gjerë që na përcjellin se si duhet të pozicionohen, si duhet ta kuptojnë këtë zhvillim, si duhet të reagojnë, si duhet të koordinohen në këtë reagim e kështu me radhë. Në anën tjetër ne do të kemi inshallah ditë ardhshme debate, emisione të ndryshme, do të thotë të kësaj natyre me qëllim të thash jo të fyrjeve dhe kthimit të sharrjes me sharrje, po thjesht të prezantimit më të mirë të mundshëm të ndikimit të mësimeve të Muhamedit sasum tek ne. Ne për domthonë që sa vite tashmë është PIS TV pranë shikuesve dhe janë transmetuar me qindra e qindra orë të tëra, në asnjë orë për këtyre orëve nuk është ofenduar figura e asnjë feje, nuk është ofenduar asnjëri personalisht, nuk kemi përdorur asnjëherë gjuhë vulgare, arrogance, nënçmuese, fyse e kështu me radhë. Dhe gjitha këtu nuk i kemi për shkak se kemi një edukat familjare të lartë dhe këtë e bëjmë. Edhe pse, po, edhe kjo është prezente. Mirë po, filli i tërë kësaj kulture dhe tërë kësaj maturie është ndikimi nga mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj do thotë nuk e kemi keq përdorur një minber që na është dhënë rasti me falënimin e Allah xhallahu ala që tash në rastin e parë të hakmiremi, të revanshohemi me të tjerët, të shohim figura pse dikush po na ishon absolutisht. Absolutisht dhe çdo kush, sikurse thot një shembull arab, kullu inain bima fihi yandahu. Çdo an stërpik me atë që kanë. Qose një an është e mbushur me ujë, nuk e mundsi të marrësh pesoj të dikujt që fotosh me disa pika fytyrës qumsht. Nuk mund, nga se ena ka ujë. Nëse ka qumsht, nuk ka mundsi të ujë pastaj që del prej tij apo. Andaj çdo kush tregon kulturën e tij, tregon do të thotë pjekurinë e tij, maturinë e tij, po tregon edhe urrëtitjen e akumuluar në brendinë e tij, e ndërsa ne tregojmë dashurinë që kemi për njerëzit, dëshirën e madhe që kemi që gjitha këto mësime të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam të përhapen anën bon botës. Jo për shkak se ne kemi ndonjë përfitim të caktuar, por për shkak se asnjëherë njerëzimi nuk ka qenë më i nevojshëm për këto mësime se sa sot. Nga se njerëzimi sot po kalon nëpër probleme të lashe, madhore, të mëdha që padyshim po rrezikojnë vetë ekzistimin e njerëzimit, po rrezikojnë vetë mbijetesën këtë glob që kemi. Dhe mendoj se duhet një kontribut i përbashkët për ta shpëtuar njerëzimin nga gjithë ato rreziqe që po i kanosin. Edhe ne si një, do të thotë televizion dhe një medium jo i madh, me mundësi modeste dhe do të thotë shumë mendoj jo të mëdha sikurse e kanë mundësi të tjerët, por Allahu xhallahu ala do ta mën përsëri çdo kënd me mundësive që i ka pasur. Mundësia jonë është kjo dhe mendoj se jo vetëm po të kishim edhe më tepër mundësi, kjo do të ishte reagimi. Në maturi, dhe mendoj sikur se tha edhe hoxha, ne jemi në kontakt me dietarët, do të thotë anën ban botës, në kuptim jo telefonik, po në kontakt me mësimet e tyre, me deklaratat e tyre, me pronuncimet e tyre dhe anën ban botës. Vullai ndërun bojar, duhet ta dinë shikues tonë, nuk ka dietar i mirëfillt që spaku tre veti ka me veti, nga xhallar të mbaj. Sepse po thonë ata kanë mosot ndo, po kështu kush më shpëtan, nuk ka asnjë i cili do të thotë thret në thyrje, thret në fyrje, thret në vrasje, absolutisht. Të gjithë e shfrytëzojnë rastin që të përfitojmë nga kjo situatë për ta dashur më tepër Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, për ta pasur më tepër, për t'u përmirësuar më tepër në mësimet e tij,
që tjetë kjo një reagim praktik se kush ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj njerëzit mund të fyjnë, për shembull, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se ka qenë arrogant, por nëse pjesëtarët e fesë tij nuk janë të tillë, atëherë me automatizëm do të bije kjo akuzë. Nëse ata na fyjnë se ne jemi të pamoralshëm, apo nëse ne nuk jemi të tillë realisht, dhe anën bon botës promovojmë moralin, sjellën, korreksinë, dashurinë, solidaritetin, dhe gjitha këto nuk i bëjmë në emër tonin personal, unë po e bëj këtë, por gjitha këto i bëjmë me atë sloganin që pa ta përmendur edhe më herët, që e ka thënë më herët Sahal ibn Saad at-Tustri rahimullah, kështu na mëson Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky është reagim më i mirë që dhe praktikisht është duke zbërthyer edhe më herët, por edhe gjatë së fushatës me lenë Allah xhallahu ala do ta bëni vazhdimsi pistë.